رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فلندريم دل أفدريم تتاكوين الله جل جلاله كريوس تبوترف كريوس ذؤزوس تان صلوات دل سلامت برشندت دل دعاء تانا متمير دل متبرزامر تيان پر داشورين تان دل داشورين الله تعالى محمد دبيرين عبدالله mbi familjen e ti të pastërt, mbi sahabët, shokët e ti ndërum, si dhe duat tona janë për gjithat atë cilët pasojnë rrugën e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit a.s. deri në ditën e gjykimit. Të ndëruar vëllezër dhe motra, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja ku jemi sot në takimin ton të dytë, në pjesën e mbetur, ku jemi duke folë për babën e njerëzimit, për të zgjedhurin e zgjedhurve të Allahut Taala, për krijesën e quajtur njeri, për të parin e këtyre njerëzve, për Ademin a.s. dhe për Havën a.s. Në pjesën e parë tregum se Allahut Taala kishte kriju Ademin a.s. për i dheut, dhe se Havën a.s. e kishte kriju për i brinit më të shtrembër të Ademit a.s. Kishte thënë Rasulullah s.a.s. që është kriju Hava prej bririt më të shtremt dhe më të lartë që ekzistën në anën e majtë tonën, i quajtur dhëla. Andaj tha Rasulullah s.a.s. keni kujdes se si silëni me gratë e juja. Nëse tentoni që ti drejtoni, do t'i thyni ato. E thyrja është shkurërizimi. Andaj na parasiti pejgamberi a.s. që t'jemi të sjellshëm me një pjesë të trupit tonë, që u krijuan për i trupit ton mashkullor, që t'jemi të sjellshëm me gratë tona. Kur tha Resulullah s.a.s. khejrukum, khejrukum li ehli, më i miri për juve është ai cili është më i mirë me familjen e vetë, e unë jem më i miri me familjen time. Zate, Resulullah s.a.s. është shembulli më i mirë për çdo send. Edhe si burr kemi shembullin më të mirë, edhe si bab kemi shembull më të mirë Muhamedit alayhi salatu wasalam se si sillej me fëmijët e vet. Edhe si burr shtetas kemi shembullin më të mirë. Edhe si shok, edhe si luftar për çdo çështje, shembull më të mirë kemi më zgjedhurin e bijve të Ademit alayhi salam, Muhamedit të birin e Abdullahut, vulën e gjithë pejgamberëve. E cekëm po ashtu herën e kaluar se Ademi alayhi salam bëri gabim që ngrani prej pemës ndaluar dhe kjo ishte prej shkaktarve që Allahu Teala ta dëbënte Ademin alayhis salam prej xhenetit. U mashtru me lakminë e vet, bashkë me gruën e vet dhe prekën në pemën ndaluar se shejtani i mashtroi dhe i cyti ata për kët, duke u premtuar aty në përjetësi dhe jetë amshueshme dhe pavdekësi, se ju nëse e prekni këtë pemë të ndaluar që Zoti ju ju ka ndaluar, ju nuk dhe të vdisni asë një herë dhe dhe të jeni sikur me leket Allahot tala. Dhe kur ngranën për i pëmës e ndaluar, kjo ishte shkaktar që atyre të zbulohëshin teshat e tyre, që të regon se teshat jenë prej pjesës së personalitetit të njeriut. Edhe në gjennet i kishte teshat Ademi a.s. e nuk ishte i lakurisum as aj, as gruja e ti. As baba dhe nona jonë nuk ishin të lakuritësum, sikur që i shohim sot njerëzit cire dëshiren që të përhapet amoraliteti në ftyrë të tokës. Dhe kur i thua aty nëse këtë qëfar jeni duke e bë, ju jeni duke e bë fesat, dhe në këtë jemi duke e bë në amën të artit. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, qalu innama nahnu muslihun. Sikur që thotë Allahu Teala, kur të thua aty në mos bëri fesat, mos përhapni nga tresa, mos i prishni ftyrën e tokës, mos prishni në tokë, ata thënë, neve jemi duke përmisu, neve jemi duke bë në amën të artit. Ela innahum humul mufsidun.
Allahu Teala thot këta janë ata cilët e përhapin fesatin, por nuk janë duke e ndi këtë çështje. Ademi a.s. kur zbriti në tokë, fillun peripetit dhe problemet, me një gjuna u dëbu për gjennitit, me një mkatë, por u pendu dhe Allahu e pranoj pendimin Ademit a.s., por kërkoj që në planetin e quajtur tokë të tregon të vetën, a i dhe pasarësit e ti se do t'ishin robër të dëgjushëm të zotit tyre, e asësi që ti nështroshir edhe njëherë lakmive të tyre dhe të bëshin prej e armiku të tyre iblisit malkum, që Allah unë atërëgoj se atë e kemi armik derin ditë gjykimit. Iblisi, shejtani, i cili është vazhdimisht me ne dhe Allah uja ka dhonë këtë mundësi, iblisi është me ne. Dhe ka thonë pejgamberi alayhisalatu wassalam, shejtani qarkullon në trupin e njeriut sikur që qarkullon gjaku. Dhe kur skuqet njeriu në nervozën e tij, kjo është për shkak se shejtani ka kaplu dhe mbizotron mendjenjat e tija. Prandaj ka thonë pejgamberi alayhisalatu wassalam, shejtani është i krijuar për zjarrit dhe armiki i zjarrit është uji. Andaj kur të ndodh një gjë e tillë, merrni abdest, kur t'jeni nervoz, merrni abdest, se abdesti e zbut hidhrimin dhe e ul tensionin e shejtanit i cili na ka kaplu. Ose, thuj, audhu billahi mine shejtanir rojim, kërkoj mbrojtje dhe strehim të Allahu pre shejtanit të malkum, pre iblisit të malkum. Dhe kur erdhën në ftyrë të tokës, Ademi a.s. me Havan a.s. deshte Allahu Teala, që ti mësante në përmjet me legve të vetë se si do të bënin raportet bashkëshortore dhe se si do të kenë pas ardhës. Se Allahu Teala, kër e krijoi Ademin a.s. preku në shpinën e Ademit a.s. dhe i nxur pas ardhësit e Ademit a.s. Sikur që ka ardhur në ajet e Kur'anit dhe i tha, nuk jam unë Zoti juaj më i lartë, kalu bela, than posira, ti e Zoti ynë. Gjitha shpirtrat, të gjitha, pa përjashtim, të mirë dhe të këqinjët, të gjitha pranun, Allahun Teala, që është Zotë. Dhe Allahun Teala në tregoj për këtë që është në Kur'an, e pranum Zotin tonë, që është Allahun Teala. Për në tha pejgamberi a.s. kullu me uludin i ule do alel fitra, të gjithë posa lindurit do të lindin në fitra, në natyrshmërinë e pastër. Pastaj janë prindrit që i bëjnë jehudi, i bëjnë krishter ose i bëjnë mejusi zjarputista, por nuk e përmendin i bëjnë musliman, se lind si musliman. Andaj i shohim edhe në përkisha të krishterët që i bëjnë kryzimin e të posa lindurve se e din se nuk ka lind i krishter, por e stërpikin me ujë të kishës për ta bërë të krishter. Jem prind që e bëj të krishter, ose jahudi, ose me gjusi, ose e lojnë pa fe, për të gjithë posa lindurit, lindin si musliman. Dhe donë Allahu Teala që Ademit a.s. dhe Havës a.s. t'i dhurohëshin pasardhës, do të rritej familja Ademit a.s. Spari, Allahu krijoi për brinit ti, më të shtrembër krijoi grunë ti, e pastaj, në raportet bashkëshortore intime që kishin me Havën a.s., Allahu do t'jepte që të kishin pasardhës dhe evlat. Bi. Dhe përmenden dietarët, për shembull, Ibn Jarir al-Tabari në tarihun e vetë, në historinë e vetë, e përmend që nga Ibn Abbas radiallahu anhu, që Hazreti Hava a.s. ka bën 20 lindje. Të gjitha lindjet i ka pas nga dy. Dikush ka thënë 120 lindje, dikush tha, sikur Ibn Jariri që përmend Tabariu, që kanë qenë 20 lindje çift, bineq. Dhe thotë, në çdo lindje kishte nga dy, një djalë dhe një vajzë. E pastaj me urdhën të Allahu Teala, Allahu Teala urdhëronte që këta të martoheshin ndër me vetë. Fëmijët e Ademit a.s., se fillim nuk kishte njerëz të tjerë. Ne e dim se të martuarit me njërin e familjes, me vllahun, me motrën, vllah me motër, babë me qik,
qik me bab, nan me djal, djal me nan, incest familjar e ndalum, rëpsisht të ndalum në islam. Por fillimi ishte që detyroheshin fëmijët e Ademit alayhis salam u martu ndërmet vetë. Por përsëri nuk bënin incest edhe në ato rrethana shumë të ngushtuara. Çfarë bënin? Kabili, djali i parë i Ademit alayhis salam që kanë thënë historianët, i cili lindi me një motër të vetën, nuk guxonte që binakën e vetë që ka lindur me tënë në një barë, nuk guxon që me ta të martohet, por duhet që të martohet me të kundërtën, me lindjen tjetër. Do të thotë, ti nuk guxosh me binakën tënde që ke lindur me u martu, por duhet me motrën tjetër të lindjes tjetër të martohej. E jo të jenë të njëjtës barë. Dhe urdhëron Allahu Teala që dy djemt, Kabili dhe Habili, Kabili ishte më i madh, Habili ishte më i vogël se vllau i tij. Kabili dhe Habili nuk janë emra të përmendur në Kur'an, as në hadith pejgamberit alayhis salam, janë israelitë, por të cilat nuk ndikojnë në atë që a duhet besu apo nuk duhet besu si emra të tij. Prandaj edhe do t'i quajmë Kabili dhe Habili ashtu siç janë të njohur në historinë islame. Kur Allahu Teala urdhëroi që të martoheshin, Kabili lakmonte në motrën e vet të barës, në binakën e vet, e cila si duket ka qenë më e bukur se sa binakja e cila kishte lind bashkë me Habilin. Dhe insistonte që të merrte motrën e vet. Por Allahu Teala i thot Ademit alayhis salam që mos ndodhte një martesë e tillë, por të ndodhte martesa që të martoheshin prej barave të ndryshme. Dhe Habili i nështrohet urnit Allahu Teala dhe pranën për zjedhjen Allahu Teala që të martohet me një femër e cila ishte më madhe se vetë, se binakja që kishte lindë me Kabilin ishte më madhe se Habili. Dhe pranën urnin e Allahut Teala. Dhe Allahu Teala në tregon surët Maide pra jetit 27 deri në jetin 31 në tregon mënyrë precize për atë se çfarë ndodhi. Dhe këtu është mirësia e Kur'anit. Nuk ka dëshmitar, nuk ka gazetar, nuk ka media, nuk ka kusht në raportoje se çfarë ndodhi atë dit, por dëshmitar është krijusi i njerit dhe i gjithësis Allahu Teala në tregon se çfarë ndodhi atë dit. Dhe tha Allahu Teala tregoju saktësisht atyre në gjarën e dy bive të Ademit kur ata të dy flijun kurbanë njeri ju pranu kurse tjetrit jo. Tregoju, thotë Allahu Teala, se çfarë ndodhi me bitë e Ademit alayhis salam. Kur filloi ky konflikt se kush kënd do ta martonte, Allahu i tha Ademit alayhis salam, thuaj secili le ta jepë nga një kurban. Dhe Allahu ku ja pranon kurbanin, vullneti i tij do të bëhet. E mor një kurban të mirë, Habili, dhe e theri për hir të Allahut Teala. Dhe shkun në një vend dhe e vendosën. Këtë e bërë edhe Kabili, therën të dytë. Deri në umetin tonë, plaçkat e luftës dhe kurbanet për të tregu se ishin të pranuara, Allahu Teala dërgon të zjarë prej qilit që do t'i gëltiste ato kurbanat që ishin bë për irtë Allahu Teala. Dhe sa për ne, kjo nuk vlenë. Ne e therim kurbanin për irtë Allahu Teala dhe pasteja hajmë me familjen tonë, me miqë dhe dashamiret tonë. Dhe sa për herën nuk ka qenë një gjë e tillë. Dhe që fa ndodh e lajnë kurbanin dhe ndodh që Allahu Teala të pranonte kurbanin e Habilit, vllaut të vogël, por mos të pranonte kurbanin e Kabilit, i cili po i dil të karshi fjales së prindit, e para se gjithash kjo fjal nuk ishte Ademit alayhis salam, por ishte fjale Allahut Teala. Dhe Allahu Teala të regon që Allah e pranaj kurbanin e njerit, por nuk e pranaj kurbanin e tjetit. Dhe tha, Allahu pranon vetëm nga të devoqmit. Se i pari u nervozu shumë, Kabili, kure pasë nuk u pranu, kurbani vetë shkoje dhe akuzoje dhe Ademin a.s. i tha ti ke bot dua që Allah me e pranu vetëm kurbanin e këti.
Dhe nëse nuk ndodh ajo çfarë un jam duke kërkuar që të martohem me binakën time, un ty do të vras. Nëse vëllai vogël i cili ishte nështruar Allahu Teala Habili i tha, Allahu pranon vetëm prej devotshmëve, prej takvave. Allahu Teala nuk pranon prej secilit. Ti mundesh të falesh për ria, që më të pa njerëz që po falesh, por nëse nuk i ke bërë me devotshmëri, se ke bërë për hir të Allahut, Allahu s'ta pranon. Ti mund edhe të japësh lëmosh, të ndihmon të varfërit, por nëse nuk i ke bërë këtë ndihmë për hir të arritjes kënaqësisë Allahut, Allahu ta refuzon këtë ndihmë ndërum vëlla. Dhe ti ndërum me motë musliman. Sa herë që tenton t'i afrohesh Zotit, bën e për hir të Zotit, jo që të shohin të tjerët apo të dëgjojnë të tjerët. Çdo sen që kontribon mundo me kontribu për me arrit një asin Allahut tala. Se Allah nuk e pranon një vepër apo një fjalë të mirë përveç nëse është bo për hir të madhrisë ti. Dhe Allahu thot, Habili nuk e pranon përveç se prej të devotshme. Dhe kur ju kërcnu Allahu vetë, kur i tha, unë ty do të vras, qëfar i tha, tha dhe nëse ti qënë dorë të mvrasësh, unë nuk do të qoj dorë në ty që do të vras, me që unë, e khafu Allah, Rabbal Alemin, i friksohëm Allah, Zotit Botra. Edhe nëse dënë me mvra, Allah, ti mund të bashkët, me po unë ty nuk do të vras, se unë i friksohëm Allah, Tahala, dhe kam dalume, dhe është në islamë ndalume që vlau, vlau në të vret. Muslimani, muslimanin zgudzën të lëndoje, asme fjale, asme dorë. El muslimu men selim el muslimune min lisanihi, o jedi, thëtë Resulullah s.a.s. musliman i vërtet është aj, që muslimanët e tjerë janë të sigurt për gjuhës dhe dorës e ti. Muslimani, nëse nuk është rahat për gjuhës të ndë, e bërë për gojimin e ti, shpif për ta, të nuk je muslimani mi dhe i sinqert. Aqë më tepër, nëse muslimani nuk është rahat edhe për dorës të ndë, e vjedh mallin e ti dhe e mashtron atë, apo edhe e derd gjakun e ti. Andaj tha Resulullah s.a.s. pas me do të ketë fitnë dhe fesat, do të ndodhin për qare të shumëta. Ai që është atë ditë që e mrin, ai që është i ulur është më i mirë se ai që është duke ecur. Ai që është duke ecur është më i mirë se ai i cili është duke vrapuar për me marr pjesë në atë fitnë dhe fesat. Sa herë që të sheh që ka filluar derdhë gjakun mesin e muslimanëve, mos gabo me marr pjesë në atë fitnë dhe fesat. Nuk kemi të drejtë me derd gjakun e kërkuj. Vrasja e muslimanit te Allahu është më e rëndë se vrasja se shkatrimi i kret dynjas. Nuk mbytet njeriu përveç se me drejtë që Allahu ka treguar të drejtë. Ligjet nuk i merr individi. Zbatimin e ligjeve e bën shteti islam. Individi nuk i merr ligjet në dorë e vet. Dhe nuk ke të drejtë ti askën ta mbysësh e as ta lëndosh. Këtë të drejtë e gëzër vetëm shteti islam nëse ekziston si shtet me zbatimin e normave të shëriat. Allahu neve nuk në ka obligu që ne me zër të shtim njerëzit në fe, të tregojmë dhundaj te, janë institucionet shtetërore, ato të cilat bëjnë zbatimin e normave të para pa me prej Zotit tonë dhe pejgamberit alej salatu vë sëra. Dhe atër që fa ndodhi? Tha Rasulullah s.a.s. i tha një sahabi, i tha ja Rasulullah, po nëse vjen njërin shpe dhe dënë me mvra, qëfar të bajone? Tha pejgamberi alej salatu vë sëra, mos e ngrit dorën dhe i vlautën. Më mirë bëho i vra, se sa të jesh vrasës. Kun Abdullah el Maktul, vële të kun el Abdullah el Katil, bëho Abdullah i vra, e mos e bën Abdullah Katili. Bëho i vra. Më lejt du të kesh, të Allahu Teala, se sa të jesh aji cili ngrit dorën dhe dërë gjakun e vlaut vetë musliman. Dhe tha pejgamberi alayhis salam, deri sa ekziston vrasja në fytyrë tokës, për çdo vrasje një pjesë e mëkatit do t'i shkoje Kabilit, i cili për herë të parë e bëri vrasjen në fytyrë tokës, dhe ashtu ndodhi ai për inatit që kishte ndaj vllaut të vet. Çfarë bani? Tha, unë ty do të vras, dhe epshi i tij nxitin vrasjen e të vllait dhe e mbyti atë. Që kështu që ai u bën një nga humburit. Për herë të parë ndodhi vrasja në kohën e Ademit alayhis salam dhe atë mes bijve të Ademit alayhis salam. Njeriu është interesant për lakmin e vet,
qoftë ndaj mallit, qoftë ndaj femrës, qoftë ndaj pasurisë, ndaj sendeve tjera, qoftë për të mbrojtë fjalën e vet, është një gjendje shumë lehtë të derdhë gjakun e tjetër që konsiderohet prej mëkateve dhe gjunaheve më të mëdhaj. Atëherë Allahu Teala e dërgoi një sor që ti tregonte se si do të bëhi varrimi, se nuk dinte, pasi që e bëni aktin e vrasjes, Kabili u pendu dhe e pa gabimin çfarë bëri, që e mor jetën atij që nuk ja kishte dhënë atjet, nuk ja kishte dhënë atë shpirt. Është Allahu Teala që i jep jetën dhe ai e merr. Ne nuk kem drejt përveçse në luftë, dhe atë nëse emiri muslimanëve kërkon që të marrin pjesë në luftë për të mbrojt nderin ton, pasurin ton, fen ton. Vetëm atëherë kemi të drejtë të dalim në luftë dhe të luftojmë në rrugët e Allahut Teala, për me qenë fjala Allahut më larta dhe fjala jo besimtarve më e ulta dhe e poshtrume në fytyrë të tokës. Atëherë çfarë të bënte Kabili? Nuk e dinte çfarë të bënte dhe si të sillej me këtë trup të pajet të vllaut të tij. Ishte dhimbje e madhe edhe për Ademin a.s. dhe për Havën a.s. që një evlat i tyre të vritej. Atëherë Allahu Teala e dërgon, sikur që tregon në Kur'an, e dërgon dy sora, të cilat përleshen në ajër dhe njëra e mbyt të tjetrën dhe e rrëzon për tokë. Atëherë thot Allahu Teala, e qanë Allahu këtë sorë që të rëmihne për tokë për t'i tregu ati se si të mbuloje trupin e vdekur të vllaut. E haj tha, i mjeri unë, a nuk mundëm edhe unë të mbuloje trupin e vdekur tim vla, sikur që bënë kjo sorë. Allahu Teala vazhdimisht i mësën të Ademin a.s. grunë e ti dhe fëmijët e ti se qëfar duhet bë. Allahu Teala dërgoj me lek të cilët e mësun Ademin a.s. se si përpunohet pabuk, lesh, se si bëhet mbjellja e farës e grurit dhe të mirave tjera buqësor. Të gjitha këto mësun prej Allahu Teala ju mësun Ademit a.s. edhe pasazë vetë. Edhe në këtë rast nuk ishte vdek njëri, nuk e dinin se çfarë duhet bë. Dhe ishte rrit numri i fëmijëve. Thuhet që numri i fëmijëve të Ademit alayhis salam ishte mbi 100,000 para se të vdiste Ademi alayhis salam. Subhanallah. Në ngjashmëri e ngjashme edhe me Muhamedit alayhis salam që në Haxhatul Wada, në Haxhin Lam Tumers, la pas vete në ditën Arafatit mbi 100,000 sahabe, shok të cilët e besun pejgamberin e tij dhe vdiqën si musliman, besun Allahun, besun pejgamberin e tij dhe vdiqën si musliman. Thuhet që Ademi alayhis salam tu qenë gjallë, numri i fëmijëve të tij e kalonte 100,000. Dhe kjo ishte vrasja e parë që ndodhi në fytyrë të tokës. Por çfarë ndodhi me Ademin alayhis salam? Sa jetoj Ademi a.s. dhe si erdh vdekja e Ademit a.s. këtë inshallah do të mësëm pas një pushimit të shkurtër. Salamu alaikum, rahmetullah. Rasulullah Ashraful A'rabi wal A'jami خير من يمشي على قدمه باسط المعروف جامعة صاحب الإحسان والكرم تاج رسل الله قاطبة Rasulullah Bismillahirrahmanirrahim. Selam aleikum rahmetullahi barakatuh. Të nderuam miq, ja ku jemi në pjesën e dytë të takimit tonë të sotshëm, ku ishim duke fol për atë që na mbet prej pjesës kaluar për jetën e Ademit alayhis salam dhe lam tregimin ton në atë se kur vdiq Ademi alayhis salam. Folëm për
vrasjen që ndodhi mes djemet Ademit a.s. që ishte një tragedi familjare, por ishte edhe një nisëm jo e mirë e cila me gjenerata dhe gjenerata do të përcilleshin tek pasarësit Ademit a.s. dhe deri në ditën e gjykimit, kjo tradit jo e mirë do të përcille e kjo ishte vrasje. Kur Kabili ngriti dorën e vetë dhe vrau vllahun e tij Habilin, dhe këtë e bëni për shkak të lakmisë që pat dhe për shkak kundështimit që e bëri urdhët Allahut Taala që të mos martohej me femrën e cila ishte lindur në barën apo binjakën e Habilit, por kërkonte me ngulm që të martohej vetëm me binjakën e vet. Ademi a.s. ishte mërzit nga kjo ndodhi që i kishte ndodh djemet të vetë, dhe pas kësaj Allahu Teala don që t'ia fladiste zemrën Ademit alayhis salam me një evlat tjetër që e kanë përmend historianët islam, e ky ishte një djalë i cili e kishte emrin Sheth, që në gjuhën e Ademit alayhis salam në kuptonte të ishte dhuratë e Allahu Teala. E martuan me emrin Sheth për arsye se e konsideruan se ishte dhuratë e Zotit e Allahu Teala që a kompenzoj humbjen e djalit tyre të dashur, i cili ishte i devotshëm, i cili kishte frikë Allahu Teala, i cili respekton të ligjët Allahu Teala, dhe i cili pranoj që të vritej dhe të ishte shahidi i parë, mos në ngris të dorë ndaj vllaut të ti, dhe me një gjest til u bosh e mbëltyr sakrifices për të respektu fjalët e Allahut Teala. Allahu Azza wa Jalla ja kompenzoi deri diku këtë humbje Ademit alayhis salam duke ia dhënë këtë djalë i cili vazhdoi misionin e pejgamberllëkut Ademit alayhis salam dhe vazhdoi të ishte mësues i vëllezërave dhe i motrave të veta e pasardhësve të Ademit alayhis salam, saqë thuhet që vetëm ati Allahu Teala i ka shpall 50 fletushka. Për 104 suhufëve sa kanë zbrit kona Ademit a.s. vetëm Shithi thuhet që në zbrit mbi 50 fletushka. Allahu Teala tham i dha shumë pas arsë Ademit a.s. Por në hadith që transmetuar Imam Buhariu sahihun e tij thuhet që Resulullah s.a.s. tregon që gjatësia Ademit a.s. ishte 60 kut. Një kut tham është 40-45 cm, ndiku mbi 27 metra ishte gjatësia e tij. Dhe tha Resulullah s.a.s. jeta Ademit a.s. ishte 1000 vjet. Dhe pas ti, tha pejgamberi a.s. të gjithë njerëzit do t'jenë më të shkurt, edhe për ka gjatësia, po edhe për ka jetë gjatësia e tyre. Asë njeri nuk do t'jetoj më të jepër se 1000 vjet, dhe asë njeri për njerëzve nuk do t'jetë më i gjatë se sa Ademi a.s. që tha Resulullah s.a.s. se ju në gjernet do të hyni në formën e babës uaj Ademit a.s. Do të thot, do të kemi gjatësin e Ademit a.s. insha Allah, kur do të bëmi banor gjernetit dhe sa fuqin e 100 burave në ngranje dhe në intimitetin e tyre familjar. Allah në mund soft, insha Allah, që të jemi për banorve gjernetit dhe takomi me babën ton, të parin ton, dhe pejgamberin e parë të Allahut, Taala me Ademin a.s. dhe takohemi edhe me dashurin tonë dhe vullin e gjithë pejgamberve Muhammedin a.s. e lusë Allahun që gjithë neve, vëllezër dhe motra dhe ju që jini pran ekranave televizive duke na shiqu tani, e lusë Allahut në i falim katët tona dhe inshallah të na bashkoj gjithë bashku me dashurit tonë në gjennetet e bukra të Allahut Taala. Ademit a.s. ju përfundu jeta e ti edente që do tjetë 1000 vjet jetë në fytyrë të tokës. Allahu ja mundsoi që të shitë diku mbi 100.000 pasardhës duke qenë ai gjallë Ademi alayhis salam. Me gëzimet e veta, me lodhët e veta, peripetitë e veta dhe hidhrimet dhe mërzitë e veta, sikur humbja e djalit, Ademi alayhis salam përfundon jetën e tij në fytyrë të tokës dhe i vije çasti kur duhet të ndarë prej tokës. Tregon një transmetus, thët kër shkova në Mekë e pash njërin duke ligjeru, dhe e pyta në Medine, në vërtet, jo në Mekë, në Medine,
Thot, pyta kush është ky, më than ky është Ubej ibn Ka'b, një sahabi Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Tha, ula ta ndëgjoja çfarë tregonte, a ishte duke tregu për vdekjen e Ademit alaihis salam, të cilën na e ka tregu këtë tregim edhe Imam Ahmedi në Musnedin e tij, dhe ka thënë se është me vargun zinxhiror të besueshëm të transmetuesve. Dhe neve inshallah do të mundohemi vazhdimisht që gjatë citimit të haditheve të mbesim në soazet e citimit të haditheve të cilët janë të vërteta, e jo të merremi me hadithe të dobta apo të shpifura, me hadithe maudua dhe apokrife. Thot, Ademi a.s. ka fundi vetë i jetës i kishte, e kishte marë mali për frutat e gjennetit. Shia e cilve dalon totalisht prej shijes e frutave të kësaj bote. Kishte marë mali për frutat e gjennetit dhe kishte porosit fëmijët e vet që dilnin dhe të hulumtonin, mos ndoshta mos po gjenin diç për atyre frutave. Dhe djemët Ademit a.s. kishin ndalë në fëtyrë tokës dhe po e lypnin mos ka diç prej frutave gjennetit, dhe gjatë rrugës takojnë melekët Allahu Teala, të cilët i pyesin se ku po shkoni, thënë kem ndalë me lyp për babën tonë frutat e gjennetit. Thënë kthehuni se ka përfundu koha e qëndrimit të ti në këtë botë. Kishte ardhur koha kur Ademi alayhis salam duhet të kthehej. Të kthente emanetin e tij, shpirtin që Allahu e frymzoi kur e krijoi. Dhe secilin prej neve Allahu Teala na e dha, na frymzoi me frymzimin e tij me shpirtin, neve të tjerëve na e dha shpirtin në barkun e nënave tona. Dhe sa Ademit a.s. i cili nuk ishte as nan as bab, për drejt nga durt Allahut ishte kriju, Allahu i dha atë shpirt. Dhe tani ishte rendi që t'i ktheje shpirti Allahut Teala, që është emaneti Allahut Teala, dhe se cili për neve do të pyetemi se si e kem rujt këtë emanet të Allahut Teala. Erdhen me qefina dhe e morën emanetin Allahut Teala, shpirtin, dhe e dërgun pran Zotit tyre. Melekt ja falen namazin e gjenazës Ademit a.s., ja qelen varin, e qefinosen, e lan gjenazën e ti, e qefinosen dhe e varrosen, dhe ju treguen të gjithë bive të Ademit a.s. se kjo do tjetë tradit e juj. As djegit gjenazës, as gjujtjet e gjenazës, as thërmimin e gjenazës, por gjenazja e vdekuri në islam, nëse ka vdekë si musliman, lahët, qefinoset, i falet namazi i gjenazës dhe varroset në ndhe. Nëse ka vdekë në det, e marin dhe e qefinosin, e lajnë, e qefinosin, falin namazin e gjenazës dhe e gjuin trupin e ti në det, nëse kanë qenë udhëtime të gjata. Por në tokë, e marin dhe e vendosin në ndhe, dhe tha, kështu duhet të veproni ju me të vdekurit tuj. Me po ku vorës Ademi a.s. ishte pik në cilën historianët musliman dhanë mendimet të ndryshme. Kishte për e tynet të cilët than, u vorës aty ku zbritin në dynja, u vorës në Indi. Kishte për e tyret të cilët than, u vorës në kodrat e Bukubejs të cilët ishin afër Mekës. Por, than që Nuhi a.s. në përmbytje në madhe që ndodhi, për cilën do të flasim inshallah në takimin ton të radhës, kur do të takohemi përsëri bashkë me ju, dhe të tregimin e parë do ta kemi për Nuhin a.s., i cili është rasuli i parë, i dërguar i Allahut Teala, i parë i cili dërgohet njerëzve pasi që kishin devijuar prej fesë Allahut Teala. E ditë, në vërtet vorrosja e Ademit a.s. nuk është më rëndësi në cilin vend ka ndodhur, se nuk kemi hadith sahih ose të vërtetë që na tregon në mënyrë precize se për çka është fjala. Por është thënë që Nuhi a.s., sikur që e ka përmend Ibn Xherir at-Tabari, thotë Nuhi a.s. përmbytyen e madhe ka marrë trupin e babës vet dhe i ka dërguar në Jerusalemin e sotshëm, tokën e Mesjid al-Aqsas, të cilën Allahu Teala kishte bekuar. Por ajo që neve duhet ditur është që Ademi a.s. ka jetu nimi vjetë, që Ademi a.s. dhe gjithë pejgamberve të Allahu Teala, toka nuk e hanë trupat e tyre. Toka ka ndalume me prejkë trupin e
pejgamberve të Allahu Teala, e ka haram me e kalb trupin e dërguarve të Allahut, Tar. Dhe këtë formë përfundon jeta e njeriut të parë në fytyrë të tokës, përfundon jeta e Ademit alayhi salam, dhe në këtë mënyrë Allahu Teala e lën që njerëzimi të vazhdojë me rrjedhat e veta, duke i respektuar ligjet e Allahut Teala. Shithi, tham, është njëri prej djemëve të Ademit alayhis salam, i cili vazhdoi pejgamberllëkun dhe vazhdoi që t'i barte mesazhet të Allahut Teala. Por Allahu Teala na tregon Kur'an edhe për një pejgamber tjetër, për cilin shumë shkurtimisht do të flasim, se shumë pak kemi kohë, po edhe shumë pak kemi njohuri për këtë pejgamber të Allahut Teala, e ky ishte Idrizi alayhis salam. Idrizi alayhis salam, i cili thua që ishte gjyshi ose baba i gjyshit të Nuhit alayhis salam. Idrizi alayhis salam, pas shithit që ishte dhuratë Allahut Teala pas vrasjes së Habilit, ishte ai i cili do t'i merrte porositë Allahut Teala dhe do t'i mësonte njerëzit dhe pasardhësit e Ademit alayhis salam për porositë e Zotit të tyre. Allahu Teala në lidhje me Idrizin alayhis salam na tregon surat Maryam ajeti 56 dhe 57. Kur thot Allahu Teala: "Udhkur fil kitabi Idris, innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan 'aliyya." Dhe përkujto, përmendet jo Muhammed në libër, në Kur'an, përmendet Idrizin. Ai ka qenë njeri shumë i sinqert dhe ka qenë nebi, fej rëfys, dhe ne e kemë ngritur atë në vend të lartë. Allahu Teala të regoj se ishte robi sinqert, Allahu Teala të regoj se ishte pejgamber, dhe përmendi me emër se ishte pejgamber, kene nebija, tha Allahu Teala, kene siddiqën nebija, ishte i sinqert dhe ishte pejgamber. Thuhet për Idrizin alayhis salam që ka jetu dikur rreth 308 vjet bashkë me Ademin alayhis salam. Do thot, e ka mri stërgjyshin e vet dhe ka jetu bashkë me të në mbi 308 vjet. Se nëse e marrim jetën Ademit alayhis salam binimi vjet, e vlatë e ti kanë jetu nga 700, 800, 900, 900 e kusur vjet. Para mendore çfarë jetë. Dhe sa ne Umeti Muhammedit alayhis salam na ka treguar Resulullah sallallahu alaihi wasallam se do të jetoj mes 60 dhe 70 viteve, saqë është thënë që Salih alayhis salam kur ka dëgjuar se do të jetë umeti i fundit që do të ketë jetën në mes 60 dhe 70 viteve, kishte thënë: "Po ti isha për atë umetit, do ta kisha ndërtuar shtëpinë time mbi varrin tim. Kur më ngran, kur më pi, kur më martu, kur më bë fëmijë, kur më bë ibadet, kur më adhuroj Allahun Teala." Habiteshin. Thuaj që në atë kohë vajzat nuk martoheshin pa i bët 80 vite. Dhe ishte jetë e gjatë, 80 vjetë, sot me i thonë dikuj staja pa i bët qika 80 vjetë, për cila prej grave tona e rrisët 80-djetët. Po për atë kohë ishte normal që 308 vjetë Idrizi a.s. për shama të jeton të me Ademin a.s. dhe të jeton të ende dhe ende pas vdekes e Ademit a.s. si pejgamber i Allahut Azawajal. Dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam e kishte pa Idrizin alayhis salam, për cilin thuhet, sikur që thot Ibn Ishaku, një historian i njohshëm, thot që i pari i cili ka përdorur lapsin dhe shkrimin ka qenë Idrizi alayhis salam. Dhe Muhammed alayhis salam ishte taku me Idrizin alayhis salam natën e Mirajit. Ishte taku natën e Mirajit. Sallallahu taala thot e kem ngrit atë në vend të lartë, wa rafa'nahu makanan 'aliyya. Edhe me pozitë në dunja, po edhe me pozitë afër Allahu Teala. Mirë po, Muhammed e natën e Mirajit i kishtë taku pejgamber të Allahu Teala, në qilin e katërt, sikur që ka në hadithin e Bukhariut, Sahih Bukhari, në qilin e katërt, ishte taku Muhammed a.s. me Idrizin a.s. i cili kishtë përshëndet Resulullah s.s. dhe i kishtë thonë, mirë se erdhe pejgamber i mirë dhe birë i mirë. Mirë se erdhe pejgamber i mirë dhe birë dhe vla i mirë. Jo birë, po vla i mirë. Dhe thët,
Idriz a.s. kishte fol me Muhammed a.s. dhe Muhammed a.s. e kishte pa Idrizin a.s. Muhammed a.s. natën e Miraxhit i kishte taku edhe Ademin a.s. të cilin e pyeti Gjibrilin a.s. kush është ky njeri, të cilin e pa Rasulullah s.a.s. që shiqonte ndjat dhe buzqeshte kur shiqonte nanën e majt, qante, pyeti kush ishte ky që e bënte këtë punë, tha ky është Ademi a.s. dhe i dha selam Rasulullah s.a.s. Ademit a.s. dhe Ademi a.s. i dha selam Rasulullah s.a.s. Foli me babën e vet, e pa babën, dhe baba e pa e vladin më të mirë që kishte dalë në fytyrë tokës për e vladëve të vetë, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dhe e pyeti pse nënën e djatë kërë që qënë të keshte Ademi a.s. tha i shihte prej pasarëzve të vetë, prej vladëve të vetë, ata të cilët jenë prej banorëve të gjennetit, dhe keshte, dhe sa kur kthehej nënën e majtë, i shihte gjehnemli dhe i shihte numër të madhë, e qante që shumë për e vladëve të vetë nuk do t'i shihte ma në gjennet. Se për me fitu gjennetin, kusht është që t'jemi të bindur ndaj Allahut Teala dhe dërguarve të Allahut Teala. Dhe Muhammed a.s. natë, e pa dhe Ademin a.s., e pa edhe Isën a.s., e pa edhe Idrizin a.s., e pa edhe Musën a.s., e pa edhe Ibrahimin a.s., pa Resulullah s.a.s., shumë prej pejgamberve të Allahu Teala, e lusim Allahun Azza wa Jall që dhe ne inshallah të shohim të dashurit e Allahut Teala, dhe e lus Allahun Teala që të marim sim për tregimeve të këtyre të zgjedhurve të Allahut Teala, që Zotë ju i lavdrojës ishin të sinqertë si kur puna e Idrizit alaihi salam, dhe se ishin robërt që kishin pozitët e lartë nga të Allahut. Allahu na boft inshallah edhe neve që të kemi pozita të larta dhe të afërta te Zoti ynë. Allah na i falë mëkatet tona dhe na bashkoft me dashurit ton deri në takim ton të radhës. Lus Allahun që të mbeteni në shëndet dhe lumturi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rasulullah.